Tani në mbyllje dua të informoj se do i propozoj grupit parlamentar që në një seancë të menjëhershme dhe të posaçme të Kuvendit të Shqipërisë t'i japim të gjithë mbështetjen tonë Elisa Spiropalit. Për të marrë drejtimin e parlamentit. Member Punk, shërë dërë drogitit, në avritin kalamajt. Po ashtu do të propozoj që Bledi Çuçi të marrë detyrën e nën kryetarit të parlamentit. Ndërsa Niko Peleshi drejtimin e grupit parlamentar socialist. Ndërkohë, sot me njerë pas i takimi, do t'i dorëzoj Presidentit Republikës propozimet për disa ndryshime në qeverisë më poshtë, Ministër Shteti për marrëdhënie me Parlamentin Tauland Balla, Ministri i Brendshëm Ervin Hoxha, Ministri i Financave Petrit Malaj dhe Ministri i Mbrojtjes Piero Vëngu. Shumë faleminderit gjithëve dhe tani keni kohën e pushimit dhe të votimit. Faleminderit.